Mirë se vini në kanalin tonë Fuqia e Trurit. Gjumi është thelbësor për zhvillimin fizik, mendor dhe emocional të një foshnje. Gjatë gjumit, trupi i bebes prodhon hormone të rritjes, forcon sistemin imunitar dhe përpunon informacionin e ri që ka marrë gjatë ditës. Për sa orë gjumë ka nevojë një bebe në të vërtetë? Para se të vazhdojmë, bëni subscribe që të mos humbesni asnjë video me përmbajtje me vlerë. Nevoja për gjumë ndryshon sipas moshës së bebes. Foshnjat nga 0 deri në 3 muaj. Në këtë fazë të hershme, bebet flenë mesatarisht 14 deri në 17 orë në ditë. Gjumi është i shpërndarë në periudha të shkurtra gjatë ditës dhe natës, pasi ritmi i tyre biologjik ende nuk është zhvilluar plotësisht. Zgjimet për ushqyerje janë të shpeshta, zakonisht çdo 2 ose 4 orë. Foshnjat nga 4 deri 6 muaj. Në këtë periudhë, shumë foshnja fillojnë të krijojnë një ritëm më të rregullt të gjumit. Ato flenë zakonisht rreth 12 deri në 16 orë në ditë, përfshirë 2 deri në 3 dremitje gjatë ditës. Disa mund të fillojnë të flenë më gjatë natës, pa pasur nevojë të zgjohen për ushqim. Foshnjat nga 6 deri në 12 muaj. Nga 6 muaj e tutje, bebet zakonisht flenë 12 deri në 15 orë në ditë. Dremitjet reduktohen në 1 ose 2. Ndërsa gjumi gjatë natës bëhet më i gjatë dhe më i qëndrueshëm. Kjo është periudha kur rutina e gjumit mund të ndihmojë shumë për të stabilizuar orarin e fjetjes. Fëmijët nga 1 deri në 2 vjeç. Në këtë moshë, fëmijët flenë zakonisht 11 deri në 14 orë në ditë. Ata kanë zakonisht një dremitje në mesditë dhe gjumë të natës që zgjat nga 10 deri në 12 orë. Është e rëndësishme të krijohet një rutinë qëndrueshme për gjumin, si leximi i një libri ose një rituali qetësues para gjumit. Çfarë duhet të deni si prindër? Çdo fëmijë është unik. Disa bebe mund të flenë më shumë ose më pak se mesatarja. Shenjat e mungesës së gjumit përfshin një ritëm të shtuar, vështirësi për të fjetur dhe zgjime të shpeshta. Sigurohuni që ambienti i gjumit të jetë i qetë, i freskët dhe i sigurt. Gjumi i mirë është thelbësor për rritjen e shëndetshme. Kaq për këtë video. Faleminderit që na ndoqët dhe për më shumë video të tilla bëni subscribe, like dhe koment.